Kjo se i ke përjetu ato dagë dhe talazët para se me falë diken. Kjo se me të vërtet i e balafaqu me to, me to anë një këto elemente sfidash, hajde, e më falë për faljen. Kam betni, dhe betom, kam betni deri vonë, në kjo se donë edhe me javë të tana, por në kjo se i ke përjetu ama. Kjo se din që dhe me thanë, me riziku, me kalu, me ka përcy ato realitetet e drasave të cilat janë thy për shkak të një marrëdhënie të prishur, fjalëve e gjërave tjera. Kjo se me të vërtetë ke te i kalu vedin, kjo se ke vu vedin vendin e dikujt tjetër, kjo se ke dash për dikën atë që konkretisht ke dash për vedi ose nuk ke dash me i ba dikuj ose me lën dikën në gjendje që s'don me ta bë kush ose me lën vedin, atëherë hajde më fol për faljen. Se falja nuk është teori i boshe, është mundësi që t'jepet me te i kalu vedin, është dhurat. Falja është çështje dashnie. Po s'pat dashni, s'ka falje, nuk ekziston.